Kryetari i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë Erion Braçe kërkoi zbardhjen e çështjes së serverit të tatimeve. Në fjalën e tij në kuvent, Braçe tha se nëpërmjet zbardhjes së serverit të tatimeve do të mund të zbulohen transaksionet e paligjshme të bëra sipas tij gjatë qeverisë Berisha nga vajza e tij Argita Berisha dhe biznesmeni serb Damir Fazlić. Deputeti socialist tha se historia e serverit u krijuar për të fshehur pikërisht këto transaksione të paligjshme. Ai tha se duhet zbuluar se kush është Elton Ropi i Kubit i regjistruar në serverin e tatimeve, pasi sipas Braçes, vetëm në këtë mënyrë mund të zbulohen autorët dhe përgjegjësit për këto transaksione të paligjshme dhe të vihen përpara drejtësisë. Sot kam një pyetje për të dy autoritetet shtetërore, përfshirë kryeministrin dhe ministrin e financave. Kur do të vihen nën kontroll transaksionet shumë vjeçare të kryera nga Damir Fazlić dhe Argita Maltezi në territorin e Republikës së Shqipërisë? Kur organet tatimore do të trokasin në dyert e këtyre dy personave me aktivitet deri në vitin 2013 brenda territorit të Republikës së Shqipërisë për të verifikuar një çdo transakcion financiar të kryer në këtë vend dhe natyrisht për të llogaritur mbi to në rast se nuk ka ndodhur të gjitha detyrimet ligjore të përcaktuara nga legjislacioni shqiptar në fuqi. Kanë kaluar 300 ditë të mjaftueshme për të vënë nën kontroll këto transaksione, por dhe transaksione të tjera ende pas zbardhura, ende pas zbuluara në këtë vend. Duhet kuptoni fare qartë, zoti ministër, se e gjithë historia e serverit tatimeve u shpik, u sajua, thjesht dhe vetëm për të mbajtur larg organet fiskale pikërisht nga këto transaksionet paligjshme, nga këto transaksionet pa kontrolluara, nga këto transaksionet të patatuara. Për ditë të tëra me radhë, media thonin vëmendje pikërisht atë skandalin e serverit tatimeve. Dhe unë ende, edhe pse ka kaluar 10 ditë nga publikimi i kësaj çështje, por gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë janë në pritje të dinë kush është Eltoni. Eltoni, kodi i cilit u regjistrua në serverin e tatimeve dhe që sipas atij raporti auditimi, qoftë ministrisë, qoftë edhe prokurorisë, rezulton që ka shuar rekorde në serverin e tatimeve. A ka të bëjë ky veprim pikërisht me këto transaksione të cilat kanë qenë jashtë kontrollit, me vedije të plot qeverisë së Sali Berishës për vite të tëra me radhë? Partia Demokratike ka kërkuar pak kohë më parë ngritjen e një komisioni hetimor për zbardhjen e lëvizjeve të kryera në serverin e tatimeve, të publikuara në media pak muaj më parë. Sipas pamjeve të publikuara, vërehet se zyrtarë dhe deputet të mazhorancës hynë në serverin e tatimeve pa një justifikim zyrtar për ndërhyrje në këtë server.